As nuk e njëte kontributin në partin socialiste të agim ka i maku dheri në momentin që a ju kandidua për të drejtuar bashkim vorë në zjedjet lokale të 2019-ës. Ende dhe sot nuk dihen se cilat ishin kriteri që quen socialiste drejt këti emri, cili drejtoj këtë bashkim vetëm për dy muaj. Filimisht a ju denoncua nga opozita në verën e 2019-ës një person që kishtë fsheru arestimi në Greqi në vitin 2003. Agim Kaimaku me identitetin Jorgo Toto ishtë ndaluar në këtë vënd për akuzën e falsifikimit të parave. Provojmë në mënyrë të pakundështushme se Agim Kaimaku i bashkisë vores është Jorgo Toto i arestuar në vitin 2003 në Greqinë. Nuk vënoj shumë dhe në nëntor të 2019-ës përgurëria kërkoj arestimin e kajmakut, i cili nuk u gjënë diri në korik të 2020-ës. A ishtë shtruar një një spital privat me problemet të rënda shëndetësore, që ka bëri që gjykata të lironte. Problemet me drejtsin nuk ndikuan që kajmakut dhe familjarët të ti të fitonin disa tendera nga institucionet që kanë të bëjnë me mirëmbajtjen e si përfaqeve të gjelëbërta. Fidanishtë dhe gjelbërimi është biznesi i familjes kajmakut dhe pikërish për këtarë syja i kishtë shkuar në Italië. Në vazot kuaj kishtë vendosur fidanet policia vëndit që një gjetin 20 kg kokain me vler 1 milion euro. Autoritetet italiane nuk kam bërë publike shumë detajet e operacionit lidhur me originin e drogës dhe destinacionin përfundimtar të saj. Lëvizjet e Agim Kajmaku do të verifikohen për të sjaruar mënyrën se si ka hyrë në Italië.